Përshëndetje dhe mirëmëngjes të gjithëve. Sot në këtë datë 2 shkurt 2016 jemi në ditën e dytë, pas ditës së parë, natyrisht gjatë gjithë këtij shkurti i cili do të përkojë me pritshmëri të bukura, interesante, shpesh me sa më pak informacione që nuk i përkasin gjendjes tonë të përditshme apo më tepër ngjarjeve që realisht për fatin e keq kanë ndodhur në Shqipëri. Dhe sigurisht muaj i shkurt është një muaj i bukur, është muaj i dashurisë, Gerti, kështu që duhet përjetuar si till, duke u munduar që të kemi jo prezencë, sikurse Gerti tha, ngjarjet jo të këndshme që në fakt na kanë shoqëruar në startin e këtij viti, por gjithsesi ne le të mundohemi që këtë ditë të re ta bëjmë sa më interesante me diskutime të cilat natyrshëm kanë vlerë, kështu që ju ftojmë gjithve që deri në orën 9 t'jeni së bashku në këtë transmetim, ndërkohë që startojmë si çdo herë tjetër me aktualitetin, ngjarjet më kryesore. Mirë, vim në studio, do të kalojmë në insert interesant përpara se të nisim bisedën, insert i cili ka të bëjë me tempin e mëngjesit, si për herë apo me të bërurin me shpejtësi apo të përgatiturin me shpejtësi për të kapur orarin e punës. Dhe sigurisht është i vrrullshëm çdo mëngjes, besoj për gjithë ata që sigurisht për gjithë ata që kanë një angazhim profesional, megjithatë ju mund të jeni zot të këtij mëngjesi për ta organizuar në atë lloj forme që ndoshta mos ta ndjeni presionin e orës apo të faktit që duhet të bëni gati shpejt edhe të përfshiheni në rutinën e ditës. Një insert shumë interesant përgatitur siç do nga Luna Metasani, na sjell në qendër të vëmendjes mëngjesat tona. Gjithkujt mundi ndodh që të arrijë për ndonjë minutë me vonesë, por disa persona janë gjithmonë me vonesë. Në thelb të këtij problemi janë disa arsye shkencore që raportohen. Defekti tendenc. Një nga shpjegimet më të qarta dhe më të zakonshme është planifikimi i gabuar i kohës. Një pjesë e atyre që vonohen nuk llogarisin mirë kohën e nevojshme për të përfunduar një detyrë. Sipas shkencëtarëve, 40% e njerëzve nuk e llogarisin mirë kohën e nevojshme për të përfunduar një veprim pa marrë parasysh kompleksitetin e veprimit. Ndajeni në më shumë pjesë, dhe për të kapërcyer këtë pengesë, ju mund të përdorni strategji, si për shembull duke u bazuar në përvojat e kaluara ose në ndarjen e një detyre të caktuar në pjesë më të vogla, një proces që i bën për llogaritjet më precize. Thuajeni jo shumë detyrave. A jeni një person multitasking që bën shumë veprime në njëjtën kohë? Në bazë të një studimi të kryer në vitin 2003, vëmendja shpërqendrohet nëse bëni shumë detyra në të njëjtën kohë, në vend që të përqendroheni në një gjë, duke e kryer atë më së miri. Për këtë arsye, ju mund të arrini shpeshherë me vonesë në punë, në shkollë, në fakultet apo takime të ndryshme. Iluzioni se do të arrini, persona që arrin me vënes, u do vuajnë edhe nga iluzioni që kanë se do t'ja dalin ban edhe pse janë nisur me vënes, por e vërteta është se iluzioni krijuar nga vetë ata, kthehet në faktor ndikues tek vënesa, ndaj shmangeni sa më parë iluzioni në këtë pikë. Arti të qenit me vones është i lindur. Arti të qenit gjithmonë me vones mund të varet nga një ndryshim në mënyrën se si e perceptojmë kohën. Një studim tjetër i publikuar identifikon dy tipare të personalitetit, atë të tipit A, më frenetik dhe i përqendruar tek arritja e objektivit, dhe atë të tipit B, më i relaksuar e më i ngathët, që arrin me vones kudo. Një minutë e pambarim. Në një eksperiment nëpërmjet të cilit kërkohet të thueshin barimet e një minute, individët e tipit A kanë thënë stop pas 58 sekondash, të përpikt madje edhe para kohe, ndërsa ato të tipit B pas 77 sekondash, një hendek që minut pas minute akumulohet duke u shëndruar në një vonesë të konsiderueshme. Por si të mos jemi me vonesë? Sipas ekspertëve, që të mos vonoheni, ju duhet të përpiqeni të bëni këtë gjëra. Ulni numrin e takimeve të lëna ose të impenjimeve të propozuara. Përgatisni një agjendë javore me afate më të shkurtra për çdo 30 minuta. Jepini vetes shpërblime, sa herë që i keni çuar deri në fund një punë. Kuptoni që nuk mund të jeni në dy vende në të njëjtën kohë, dhe nëse nuk arrini të mbuloni të dyja, mund të anulloni njërin. Të paktën, do të mbërrini në kohë në njërin prej këtyre takimeve. Mirë kthehemi në studio, jemi me zotin Myslim Urizi, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Faleminderit për prezencën në studio. Faleminderit ju. Ne
Vim dhe përcjellim zërin e opozitës nga Selia e Qendrore, më interesante kur e përcjellim këtë zë edhe nga baza. Baza është shumë e rëndësishme, zoti Murizi. Partia në bazë është. Ha? Partia në bazë është. Vetëm aty është. Sepse edhe pjesa qendrore duket sikur shpërndahen ato orientimet, shpërndahen programet, shpërndahen injeksionet e dhura, por aty vijnë prapë gjithë. Partia fillon tek seksioni. Fillon tek seksioni. Patjetër. Çfarë ndodh realisht? Duket sikur pjesa juaj, jo thjesht në aspektin e lushjes, po në tërësi, është aktive dhe koherente me zhvillimet? Duhet të sinkronizohemi me qendrimet apo zhvillimet që qytetarët po rrezatojnë ditë për ditë nga keqqeverisja e këtyre afro 3 viteve të kësaj majorance. Noshta, Partia Demokratike nuk ka qenë në sinkron ose për arsye të daljes nga pushteti me rezultatin që nuk e priste në 2013-ën, noshta nuk është, ka qenë pak më mrapa se hapi ose reagimi qytetar, revolta qytetare, ndaj gjitha padrejtësive të ushtruara ndaj këtyre qytetarëve, apo ndaj çdo mashtrimi që këta qytetarë psuan, apo u zhgënjyen nga premtimet galopante 2013-ës. Me gjitha të duket sigur, jo duket sigur, po ka një loj paknajsie në rritja, po një paknajsie cila trumbetohet vetëm nga pjesa juaj. Paknajsie qytetarëve? Naturisht. Absolutisht, kjo paknajsie edhe pse reforma teritoriale në ndarjet administrative u bën në mënyrë të anshme dhe bashkitë u ndan për të fituar në tavolinë, patë Partia Demokratike mori rreth 240.000 vota në shkallë vendi më tepër se sa në 2013, pra për afro një vit e gjysë, nga 1 milion shuplakat e kësaj majorance, zbritën në 800.000 dhe Partia Demokratike nga 430.000 vota që patë në 2013 shkojnë 677.000 vota. Në të gjithë vendin. Pra, prim vit e gjysë, u rezatua dhe puna e opozitës, por dhe paknësia qytetare. Dhe paknësia qytetare. Keni qenë një zë kritik, zoti Murizi, në i farë mënyre, vazhdo në të imbedeni një zë kritik i cili ka prodhuar lajmë për irës vërtetës. Unë jam në i studio të i media shumë të nëruar dhe të respektuar në arenë në medjave komtare, me të thanë drejten, kam një rezervë për medjat. Problemi më të jesh vetja jote dhe të shkruash apo të shprejash atë që ka mendon, të quen rebel apo kritik, dhe problem për mua, akoma me i më dhe është që të flasësht qëfar të shkruen tjerët dhe të jesh vetëm thjesht megafon. Nështëta mediat të kryzojnë dhe të quen servil, dhe që hajdi mandani, sepse a duhet jem unë që këshu kam qenë prej 25 vitesh, 90-ore e 90-ës në politikë dhe do të vazhdoj të jem, apo të dalë dhe të lezoj që amë thonë për të lezu, apo të flasë me gojnë e tjetër kujtë. Pra, devjojnë të vërtetën që ju thone, në një farë mënyre, jene për të pjesë pak naqë. Në është ta mediat jo vizive të shkruarat më shumë, kërkojnë mes fjalëve të cilët unë lanqojnë në statë të mija. Bëjnë tituj bombastik me idejnë që se qaponodhë. Dhe në një farë mënyre, juve nuk e pranoni kur, si që thatë atë faktin që të mja piti kush një letër dhe atë duhet të lexojtë. Absolutisht jo. Unë, nga dhjetore 90-ës, i përkas brejtës studentat dhjetore 90-ës, dhe sa kodë të vazhdojtë mere me politikë, do të flasë, do të shkruaj, vetëm atë që ka unë mendoj, që ka prekë dhe që gjykoj në binin time që është konkrete, është reale dhe jam i bindur për atë që ka shprej, që ashtu duhet bërë. Nga jo të shka popullin në tërsi shpre, apo jo, besoj ju në nërë të vazhdueshme si opozit mundohen një që tjeni zëri të tjura, apo jo? Unë... Edhe pse me rebelizm, shukur se Gerti e citoj pak. Nuk mundet të të quesh rebel të shpreja është atë qka realisht gjykom për problemet të caktuara. Unë jam në teren, për ditë, dhe absolutisht kontaktet e mi dhe të kolegëve të mi, pra unë thash partia, fillon të ekseksioni, janë shumë herë më të mdaja me qytetarët, me antarësin e thjesht, se sa kontaktet e dikujt që punon, është pjesë administratës, apo është më lartë në selinë qëndrore të subjektit politikë që unë. Ju keni qenë ish deputet, zoti Murizi, me gjitha të ngjarjet e ditës, kanë të bëjnë, jo ngjarjet e ditës, kryesisht ngjarjet e zhvillimeve të fundit, kanë lidhen edhe me arrestimet e ish-ministrave. Një diçka e cila ka mbushur faqen... Unë kam qenë vitën parë ish deputet, kam qenë kohën e bandave, kam qenë një nga 16 deputet që ka pas opozita 97-2001, 125 ka pas... Momentin më të vështirë? Po, ajtë sa u kata njësit me 16 deputet. Nga 113 në 96, për 9 mujë ramë në 16 deputet.
dhe opozita që ishim ne atko, apo majoranca e sotme ka pas 125 deputet. Ajo që ka desha theksoj para se dalin tek arrestimi i ministrave, nuk është rast i parë në Shqipëri, nga rrëzimi i diktatorit Hoxha, apo i regjimit Ramiz Alis në fund, është arrestuar edhe ish kryeministri në 93-shin, Fatos Nano, janë arrestuar zëvendës ministra, dhe gjatë qeverisjes së Zotit Berisha, absolutisht, drejtësia duhet jetë në fokusin e Mystym Urrizit, jashtë çdo lloj ndikimi politik dhe jashtë çfarëdo lloj servilizmit ndaj politikës për atë çka konstaton që ka abuzime me fondet publike apo shkelje ligji, cili do qoftë ky, ish ministra apo ministri në detyrë. Nëse nuk disiplinojmë politikën, absolutisht nuk bëhemi. Sepse tradita e pandëshkueshmërisë është bërë një traditë që tashmë e dinë edhe qytetarët, por më shumë se sa ata e dinë dhe e kuptojnë pushtetarët. Për mua duhet ndëshkohet çdo njeri që abuzon me fondet publike, qoftë ky i majtë apo i djathtë. Mënyra e show të ndaluarit, masa shtrënguese, arresti me burg është masa e fundit në kodin e procedurës penale. Dhe absolutisht ushtrohet për njeri që ka mundësi të arratiset, ka mundësi të prish provat që të ndikoj, por një ish ministri që është këtu, mund të ishte detyrim paraqitje, mund t'i bllokojë pasaporta, mund kishte 100 masa tjera për të shkuar deri atje. Për të shkuar deri tek fajësimi ose gjykimi me themel. E nëse gjykata vendos që ky fajsohet përfundimisht, ky do të cili do tjetër. Absolutisht të shkojmë as hekrave. Por mënyra, mendoj që arrestimi i ish-ministrit kësera më shumë është bërë për të bërë lajm sesa realisht të shikojmë një pas arrestime tjera të bujshme të guvernatorit, e në fund thot popli u mbarës mali e poli imi. Ndaj, për gjithë, ata që nuk rezikojnë të ikin, që nuk janë kapë në flagrancë, që nuk rezikojnë të prishin provat, ka shumë njëra tjera, dere sa ti guazhdosh me fakte dhe ti dënosh realisht, se posë dënosh qëhet i pandehur. I pandehur. Zoti Murizi, juve drejtoni një nga qytetet më të rëndësishme në aspektin opozitar. Ka rënë nocioni i bastionit prej vitesh apo ekziston ende? Duket që Lushnja nuk po merr fest. Nuk është vetëm Lushnja, janë disa, kuptohet. Lushnja si rreth, në fakt është rreth i 6 Shqipëri, është me 210.000 banorë dhe rreth i 150.000 votues. Ka patur 16 njësi administrative, sot ka 2. Mirë më vjen që njerëzit për çdo ditë e më tepër bëhen pragmatist. Nuk mund të thush që janë bardhëzi si në vitet e para të pluralizmit, janë tifoz. Lë të bëj çfarë doj partia ime, unë jam me Partinë Demokratike, ose lë të bëj çfarë doj Partia Socialiste, unë jam me te. Shqipëria do të ketë një frymarrje të mirë. Edhe pa bukt janë, nuk janë besnik, nuk lëvizin. Jo, desha të them që nuk janë më. Nuk janë më, sepse këto i përkisni viteve të para. Janë më racional dhe më të ftohtë përballë partisë. Më pragmatist. Dhe realisht duhet që gjithë populli të jetë pragmatist. Të votojë, më zgjenjeve të ndëshkojë. Nuk kam pse vim mas teje tifoz, të bëhem si tifozat e smund të Indrit apo të Bajrit, që unë jam me ta dhe kur dalin nga seje. E njëse keq me skuadrat, vale, e lem. Po skuadrat në partit politike. Jo, me skuadrat që përmëndet. Me gjitha të, ju si kryetari i qytetit madha, për shumë qytetit tira, ju imba një kostat në fundit. Pa tjetër. Kostat e një keq qeverisje, i merë baza. Pa tjetër, pra, në bindjen time dhe jo pak herë kam shprehur në të dy vjetë që drejtoj degën e Lushnjës, Partia Demokratike në 2013 nuk iku nga pushteti se nuk realizoj kontratën me elektoratit. 2005-2009, sidomos, realizua një zhvillim i papar në infrastrukturën në këti veni, pësuan rrogat e administratës tetrore, pensionet, rritje me shumë fish, jo me përqinje. Aqë rrugë sa e mbana ato vite, kjo majorancë prej 3 vite, shakoma nuk i ka bojatis, nuk po i lyndot me boje dhe të vaj tabelat, o nuk shof në rrugë në horizont, e gjithë se këta drejtorë, ministra, megafonë, majorancës dalin dhe thonë, kemi vetëm te kalime, del drejtorë i doganës, dhe kemi realizu 110% planin, del tatimet 110%, a i qezit po ashtu, por se ku i qojnë ta lek, ne nuk i kemi pa gjikun që të ketë një investim të madhë publik, një tenderim për një rrugë të madha i një objekt që mund të hymë punë më shumë se sa obortarve që kërkojnë të zbukurojnë vetëm sheshet e qytetave.
Pra, duke parë që Partia Demokratike, pa të bërë goxha ndryshime dhe investime kolosale në infrastrukturë, ranë në pushtetit për hatër të mos respektimit apo të i farë fodulliku të sjellmes së zyrtarëve të PD-s ndaj qytetarëve, por më së pari ndaj vetë antarësisë Partisë Demokratike. Pra, në 2013 nuk ishte votë kundër kësaj majorancë që ishte në atë kohë, sepse nuk realizohet që ka premtoj në 2005. Ajo iku, ishte votë në lefi. Po vjen tjetra, ajo iku. Po vjen tjetra, absolutisht, ndaj thash pak më parë, që njerëzit ju kanë zbrit tifozliqet, janë pragmatist, dhe kur i mashtron, kur kërkon të luash harbutin me ta, kur je fodull ndaj tyre, kur ju prish, edhe pse ju premton legalizim, kur i fut në burg për 5.000 lek drita, kur i qon gjandarin të kdera për uj, fatur të atimore, e më the thash, absolutisht, në dëshkimi parë ishte 220.000 vota më pak. Pa, bashkia nuk ndryshoj? Bashkia s'ka si ndryshoj, sepse... Po morën tavolinë, thotë? Po ta morësh hartën, Tirana është një jo gjysë hanëse, po një hanës ke 13 ditët në formë, pra pa e mush 15, kanë lo vetëm një dalje, një shtek, vorën vetë dhe kamzën vetë dhe nga kufini Elbasanit, Burrelit, Bulqizës, derin Bizmar të aneshte, kanë qytë bashkitë Tiranës. A mundet? Paskuqani, apo instituti bujësor, apo kamzë është me autobus 3 lekshë të kohës, largë Tiranës. Më për para mund të shkosh Prishtina e ku është, se sa të shkosh teknisia e fundit administrative që ka sot kjo bashki. Apo bashkia ku unë jam kryetar i Partisë Demokratike, ka dy bashki, dhe vetë lushja nuk është teren malor, se hajtë se unë këtu, unë danë, jo krapën s'kishim ku t'alenim, jo pjesa e shëngjergjit, nuk e ndanim do të veç, po dhe jajpëm Tiranës. Edhe lushin e kanë darë në formë patkoj, e fillojnë në kufim e firin e marojnë në urtë rëgozhinë që japin një bashki, edhe një pjesë dvogëllat, pjesë në bregdetit, e bë një bashki. Me jetë, për të mbyllur, zoti Murizi, parashikon surprizat pak të në pjesën kjo mbuloni? E para politika sot është në kuadrë të vendimarrjes përsa i përket reformës zgjedhore. Pa e quajtur surprizë, shof një debat për listat hapër, listat mëllura, dhe dekriminalizimi i politikës i cili është miratuar si ligjë, po sikur se ligjë i dosjeve, që duhet kështë fillu punë në kështë shtatorë, që kaloj, vullneti i lidreve aktual, i faktorve real në politikën shqiptare, shof që të cedonë, kam gjuar disa anonim politikë, për që punojnë diku, a ministra, më theta, se së shtethan, ka është bëhe modës që OJF, OJQ, Shoqëritë Civilet, morin nga, ke qenë për të blej i master diku jashtë, morin të promovojnë, nëse ne ju del kundra dhe jo pak raste ka patur në Shqipëri, nuk të quin më të atil, shof që ishte i ministrë e ditë, që se kam pagjë ku në politikë në të 25 vjetë, edhe nga thoshte që listat e hapra, sepse është kryuar Komisioni Ad Hoc për reformën zgjedhore, i cili do të bëj mundur ligjin për të përgatit zgjedhjet e ardhshme, anë korrik gush shtator të viti, apo në qeshor të viti që vjenë. Që rëndësi ka, unë e quaj që politika, tashme jo partijet demokratike, ka hyrë në vitin e elektoral. Pra dhe nëse su të bëhen të parakoshme, se skamat parakoshme, sot i viti jemi realisht fushat. Dhe shof që pojmë shenë shumë listave të mëllura. Listat e mëllura nuk prodhojnë deputet, prodhojnë punëtor kuvendi. Deputet është e që zgjidhet dhe që përfajtëson sovranin. Ne kemi bërë 6 palë zgjidhe që nuk ja o kemi fsherë, edhe në kohët më të vështira, nuk ja o kemi fsherë kandidatin qytetarve. 91, 92, 96, 97, 2001, 2005. Dhe kemi 2 palë zgjidhe që ja fshehe me lista, ose ja o diktojmë, pra ta nuk janë më të zgjidhe, pra janë të emruar të partijës, janë punëtor kuvendi. Dhe shoh që ka i frym tërheqje nga këto që ju në fillim të emisionit më thatë, që punojnë në përzyra, aparatçik të partijës, pjesa që si kanë në ndorën as i qytetari, është aja pjesë që mendonë që duke i mush gotën ujtë kryetari do të bëhe deputet, është pjesa që po të shifni parlamenti me i dobet në nivell dhe me inkriminuar në 25 vjetë pluralizm, është ky parlament që kemi sot në gëmë. Dhe ky është prodhimi listave të mëllura. Ka ardhë nga emrimet që lidrit politik ju bën listave të tyre, nuk mundet të... Edhe fushata nuk është atraktive, sepse ato të partë nuk punojnë, sepse janë deputet, të fundit nuk punojnë e nuk punojnë, se së hynë kur deputet, atëherë i bi që në gjdoj qarkë të jemë fushatëve në vija kuqe, aty ku ndahet a do t'jemë, as do t'jemë. Sistemi me listat harë, pra sistem që nuk është me listat shqyra, as kush nuk ka drejt dhe kërë të shkryj emrën e ti në list, as kush nuk mundet hynë me zonë ato lista,
Pra po partit politike dhe në fund lideri politike është e që të vendos firma në përfundimtare për dërguar listat nga qeze, por liderit qojnë vetëm kandidatët, deputetet i zgjedhin qytetarët. Pra do të përpikjesh që Tirana ka 32 deputet. Gjitha forcat politike do të përpiqen të gjejnë 32 emra që thithin vota, sepse ata janë vota partije. Qytetarët do të çojnë 32 deputetët. Ju e thatë që do të shkojnë punëtor kuvendi. Un do kem kënaqësinë të bisedojmë prapë sepse është e bukur ta dëgjosh bazën, zoti. Ese s'është ngjuar baza, me të thënë drejtën, shpesh herë kemi ikë jo mrapsh, po me kilometra. Me kilometra. Vetëm se të zgjon, falenderoj shumë. Ju falenderoj ju. Një ditë mbar. Falenderoj. Do të shkojmë në publicitet dhe do të shkojmë një lidhje direkte me QSU-n, na pret Denisi atje për të parë se çfarë ndodh me situatën e ngjarje të rëndë në kufit e tragjedisë ndodhur në një nga fshatrat e Pogradecit. Pas pak. Mirë vim në studio dhe do flasim për një çështje të rëndësishme, natyrisht për transportin urban, që nga dita e djeshme ka hyrë në fuqi rritja e çmimit prej 40 lekësh për gjithë qytetarët që udhtojnë, por krahas kësaj bashkia ka le të themi bërë një presion të fortë për të zbatuar 10 pikat. Jemi me drejtoreshën e Agjencisë Mbrojtjes Konsumatorit në bashkinë e Tiranës, drejtoreshën e përgjithshme zonjën Dorina Hoxha, faleminderit. Mirëseherdha. Për prezencën në studio. Sekondore thash janë 10 pika. Dje kam pasur edhe nën kryetarin e bashkisë tu, po për ta, duke qenë se ngjarja ka zhvillime, 10 pika shumë të rëndësishme. Po hasni në rezistencë, gjoba ka patur, lajmet kanë qenë të tilla, kryesisht dhe jeni shumë të rept, kanë përshtypjen për të zbatuar ato 10 pika. Po, është e vërtet, por për para se të shpjegoj përse i përket tyre 10 kushteve, doa të sqaroj që rolin e Agjencisë Mbrojtjes Konsumatorit në këtë proces. Në Agjencinë e Mbrojtjes Konsumatorit, në përbërjen e vetë, ndodhe sektori i kontrolit transportit, i cili e ka detyrë funksionale të vetën, kontrolin e transportit urban, dhe kjo është bazuar edhe në vendimin e këshillit bashkiak, i cili është miratuar që në vitin 2010, me numrin 13, ku janë të mirë përcaktuar të gjitha sankcionet për sa i përket shkeljeve që bëjnë kompanitë e transportit në lidhje me transportin urban. Ajo që ka është bërë në ditën e djeshme dhe në vazhdim, është që Bashkia e Tiranës ka përcaktuar 10 kushte. Këto kushte janë marë pikërisht nga ky vendim e këshillit bashkiak dhe në përmjet këtyre 10 pikave, atëherë të gjitha shoqëritë e transportit duhet i kenë parasysh që këto duhet i zbatojnë në mënyrë rigoroze dhe për të arritur këtë gjë, pikërisht është Agjencia e Mbrojtjes Konsumatorit e cila ka shpeshtuar kontrollet e veta. Dje ne kemi qenë në teren me dy turne, kemi qenë që në momentin e nisjes, orarit të nisjes dhe deri në orarin e mbylljes linjave. Dhe pa diskutim ka qenë një ditë e cila ka pasur ngarkesën e vet, por mund të themi që në ditën e djeshme është vendosur një numër i konsiderueshëm gjobash, janë vendosur rreth 30 gjoba në total për 12 linjat e transportit. Gjobat kanë qenë të ndryshme për sa i përket duke filluar që nga sjellja e fatorinove, uniformat, për sa i përket gjithë pjesës komoditetit që ka të bëjë me kondicionimit, me kushtet e autobusave, dhe më pas me pikat e tjera të kontratës që kanë të bëjnë me oraret e nisjes, oraret e mbritjes, me frekuencat, me numrin e autobusëve që kanë qenë dhënë në teren, pra ky numër duhet të jetë i njëjtë me numrin që është përcaktuar në kontratë për çdo kompani, dhe për të pothuajse për të gjitha pikat apo kushtet që janë vendosur. Pra ka një lloj monitorimi, le të themi, dhe këto pika besoj kanë qenë të njohura edhe nga linjat e autobusëve dhe që në ditën e parë duket se nuk i kanë përmbushur ashtu si që duhet, apo ja? Atere, pa diskutim që të gjitha linjat e transportit janë të njohura me këto, sepse kë kontrol është kontrol rutin që bëhet nga Agjencia e Mbrojtjes Konsumatorit. Janë vendosur gjoba dhe më përpara në lidhje me këtë gjë. Nëse do t'i referohemi statistikave për vitin 2015, janë vendosur rreth 688 gjoba në total për 12 linjat e transportit, ku mund t'i ndajmë me sektor, pra vetëm për frekuencën, janë vendosur rreth 328 gjoba, dhe pjesa tjetër për sjellën dhe për të gjitha pikat e tjera të kontratës, por në këtë periudhë do arrihet një lloj përshkallëzimi i gjobës, pra normalisht gjobat janë përcaktuara me nivele, pra në qoftë se do t'i referohemi gjobave për sjellje, atëre gjobat variojnë nga 3.000 lek deri në 10.000 lek të reja, pra ndaj ndodhë përshkallëzimi,
që deri në momentin, pra një përveç gjobave për sjelljen, për frekuencë, ka një nivel dhe për pikat e tjera të kontratës, ka një nivel më të lartë gjobe, i cili varion nga 20.000 lek deri në 100.000 lek të reja. Dhe normalisht të gjitha përshkallëzimet e gjobave dhe më pas kalojmë edhe në proceset të tjera ku futet të gjithë. Absolutisht nuk do të ndalemi, absolutisht nuk do të ndalemi. Pa diskutim do jemi dhe ndaj medjave pothuajse për ditë me transparent dhe me numrin e vendosur të gjobave, madje dijem Bashkia e Tiranës ka bërë me dije dhe linjat e transportit bandim edhe me targa të buzësh që do të thotë që ky kontroll do të jetë i vazhdueshëm dhe në rast se kompanitë vazhdojnë të marrin gjoba në mënyrë të përsëritur, atëherë Agjencia e Mbrojtjes së Konsumatorit nuk është e vetme në këtë proces, pa diskutim është Drejtoria e Transportit brenda Bashkisë së Tiranës dhe drejtoritë e tjera të cilat monitorojnë këtë proces në total, pra okay, monitorimin e linjave për sa i përket sankcioneve e bën AMK-ja, por më pas mlidhen gjithë aktorët dhe propozohet deriheqje licencë për ato kompani të cilat nuk i zbatojnë këto kushte në mënyrë të vazhdueshme. Vazhdueshme me atë, ajo që ka shumë rëndësi janë kushtet për fytyrarët. Pa diskutim, duhet të theksojmë diçka që përzgjedhja e këtyre 10 kushteve, pasi unë përmenda edhe më pak më përpara që sanksionet nuk janë vetëm këto 10, kompanitë kanë një numër më të madh sanksionesh që vendoset nga Agjencia e Mbrojtjes së Konsumatorit, por janë përzgjedhur pikërisht këto 10 kushte, ose më saktë janë vendosur kompanive këto 10 kushte që duhet me çdo kusht i rregullojnë, sepse janë në Agjencinë e Mbrojtjes së Konsumatorit është sektori i ankesave. Dhe pikërisht nisur nga ankesat e qytetarëve, janë përzgjedhur këto 10 kushte, sepse qytetarët e Tiranës në mënyrë të vazhdueshme ankohen në lidhje me këto kushte të vendosur, pra me të gjitha këto që thamë, me oraret e nisjes, me frekuenca dhe me gjithçka. Dhe prandaj janë përzgjedhur këto kushte, pasi duhet të theksojmë që Agjencia e Mbrojtjes së Konsumatorit është në mbrojtje të konsumatorit dhe her pasere bën një studim për sa i përket sot jemi për transportin, por problematikat që ndjek Agjencia e Mbrojtjes së Konsumatorit janë të ndryshme, me bazën e sektorëve që ajo ka dhe bazuar në ankesat e qytetarit, ne bëjmë edhe monitorimin dhe nxjerrim më pas propozimet përkatëse për Bashkinë e Tiranës në rastin konkret për kompanitë e transportit. Për kompanitë e transportit. Megjithatë, ju kam përshtypjen ajo që është më e rëndësishme është një nga pikat që autobuzit vi një herë në sipas orareve të përcaktuara në kontratë. Duhet të theksojmë diçka që çdo kompani i ka të mirë përcaktuara oraret në kontratën që ata kanë. Pra, e kam pikë të kontratës të tyre, oraret e autobuzave, numrin e autobuzave që ata duhet të kenë për të arritur të orare. Pra, që të kapësh frekuencën dhe të arrish që të jesh në orarin e përcaktuar në kontratë, që mos kemi vonesa apo të gjitha këto që përmendëm, është i përcaktuar dhe numri i autobuzave që duhet të ketë kjo linjë. Pra, janë të mirë përcaktuara në kontratë. Dhe ajo që ne kontrollojmë është që ky numër i autobuzave që ata kanë të nënshkruar në kontratë është aktualisht në teren, sepse është përllogaritur që për një linjë të caktuar, që të arrihet kjo frekuencë apo ky orar i përcaktuar, duhet të kesh këtë numër autobusësh. Dhe në qoftë se neve monitorojmë numrin e autobusëve që ndodhen në teren bazuar në kontratë, atëherë më pas arrihet frekuenca, orari nisjes dhe të gjitha këto që përmendëm, sepse janë të lidhura. Është bërë një mirë studim në momentin që është licencuar një firmë transporti, me sa autobus duhet të jetë në linjë dhe është përllogaritur dhe oraret e pikut për sa i përket trafikut, pra janë të gjitha të përcaktuara nga Drejtoria e Transportit, e cila ka bërë një studim dhe ka përcaktuar dhe më pas është kompania e cila ka rënë dakord që unë për të arritur këtë gjë më duhet do jem në teren me një numër të caktuar autobusësh. Pra, prandaj kontrollohen të gjitha pikat e kontratës për të arritur ku merren parasysh të gjithë elementët siç janë trafiku, oraret e pikut. Por edhe orari i fundit, është shumë i rëndësishëm. Është shumë i rëndësishëm dhe prandaj unë e përmenda pak më përpara që AMK-ja ka qenë në teren deri në momentin e mbylljes së autobusëve. Pra, që nga orët e para të mëngjesit dhe deri në orën 11 darkës për disa linja, të cilët e kanë përcaktuar në kontratë në momentin orën e përcaktuar në mbylljen e autobusëve. Mirë, bëjmë një shkëputje shumë të vogël dhe vazhdojmë edhe pak me Drejtoreshën e përgjithshme të AMK-s në Bashkinë e Tiranës për mbrojtjen e konsumatorit, ose më saktë për rastin konkret për mbrojtjen e qytetarëve kur u thonë. Spak.
Unë kam një listë me gjoba këtu që drejtoresha ma vuri në dispozicion i përket një vendimi të 15 janarit të 2010-ës këtu e 6 vjetë më parë, janë po vendot, po zbatohet pikërisht kjo listë. Por çfarë mund të merret gjoba? Po zbatohet kjo listë. Për këto nuk është se ka dalë një vendim i ri, thjesht duhet zbatuar këto 10 pika, po shikoni një lloj reagimi të nën kontraktorëve të linjave? Dihet pothuajse të gjithë përfaqësuesit ligjor të linjave kanë qenë vetë në terren. Normalisht në momentin që inspektorët dhe kontrollorët e Agjencisë Mbrojtjes Konsumatorët kanë vendosur gjobat, kanë qenë prezent dhe ka qenë në një farë mënyrë edhe kërkesë nga ana jon që vendosja e gjobave të vendosë në momentin që vendoset gjobat edhe përfaqësuesi ligjor, pasi t'i bëhet prezent shkelja konkrete dhe lënia e një afati 2-3 ditor për korrigjimin e këtij problemi, sepse normalisht gjobat do jenë të përditshme, do jenë të përshkallëzuara dhe ajo çka ne bëjmë është ne jemi në mbrojtje të qytetarit Tiranës, duhet që aty të përmirësohen të gjitha ato ankesa që dhe të jepet zgjidhje gjitha ankesave tyre, por nga ana tjetër ne absolutisht nuk duam të dëmtojmë kompanitë e transportit, okay, dhe ata kanë vështirësitë e tyre, por në një farë mënyre, derisa kanë marrë përsipër që të kryejnë këtë shërbim, atëherë dhe ata duhet të jenë të ndërgjegjësuar që nuk mund të vazhdohet me pa përmirësuar kushtet e caktuara të vendosura, pasi tek e fundit çdo gjë bëhet në shërbim të qytetarit dhe qytetari në momentin që paguan vlerën e biletës, dhe është më tepër tani që urrit bileta në momentin që paguan ai kërkon shërbimin. Vën juve e shikoni për ta mbyllur drejtoresh e shikoni të pa argumentuar faktin e justifikimit të mos mbritjes autobusëve në konstacion për efekt trafiku. Në një farë mënyre, po, nuk është justifikim, pavarësisht që në studimin që bëhet dhe në momentin që studion të gjitha pikat e kontratës, është përllogaritur nga specialistët e drejtorisë të transportit, është përllogaritur edhe pjesa e trafikut në oraret pikë, por normalisht kjo korrigjohet me një numër të caktuar autobusësh dhe në një farë mënyre duhet të jenë kompanitë ato që duhet marrin masat që dhe në oraret e pikut apo në oraret e trafikut të jenë në kohë në stacionet të cilat janë mirë përcaktuara dhe në oraret të cilat i kanë përcaktuar në kontratë. Dhe kontrolli juaj do të vazhdoj gjatë? Kontrolli jonë është i përditshëm, por duhet të theksoj një gjë që janë marrë masa nga ana ime dhe nga ana kryetarit bashkisë që ne të jemi në teren, pra AMK-ja të jetë në teren në të gjitha oraret e ditës, të jetë prezent në çdo linjë autobusi që operon në Tiranë dhe kjo gjë do vazhdoj me këto ritme për një periudhë gati pothuajse për gjithë muajin shkurt, për të parë në një farë mënyre dhe për të matur të gjitha këto kushte dhe këto pikat vendosura rishtas nga Bashkia e Tiranës, pra e përzgjedhja këtyre 10 kushteve, dhe pse jo për të dhënë një raport në fund të muajit se si sa është numri i gjobave dhe se sa janë përmirësuar kompanitë në lidhje me këto 10 kushte. Mirë, drejtoresh, faleminderit. Faleminderit shumë. Faleminderit për prezantimin edhe në mes të fluksit. Do të shkojmë në lidhje direkte përpara se tashmë për cilë edhe titularën e AMK-s, dhe të ishë një lidhje direkte me qendrën spitalore universitare në Tereza, është gazetaria jonë atje, Denisa Ruzi. Denisa, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Gerti. Mirëmëngjes, Denisa. Faleminderit për prezencën dhe çfarë ndodh pas asaj ngjarje të rëndë në kufit e tragjedisë, le të themi për fatin e mirësisht situata aktualisht e të lënduarve të transportuar në QSUT. Aktualisht, Gerti, ne ndodhemi drejt për së drejti nga ambjendet e QSUT-s në kryeqytet, ku përballë ambjenteve ndodhen të gjithë familjarët e personave të lënduar, në fakt 22 personave të lënduar, të cilët janë transportuar ditën e djeshme rreth orës 17:50 minuta nga Dardhasi e Hipogradecit. Aktualisht, ne kemi folur me burime brenda spitalit të QSUT-s dhe na kanë komunikuar që 22 persona, të cilët janë transportuar ditën e djeshme, kanë mbetur 24 orë nën vëzhgimin e mjekëve, të cilët kanë qëndruar për të dhe natyre ndimën e parë mjekësore. Ajo që duhet thënë ishte sepse 6 personat të cilët ishën paraqitur ditën e djeshme në gjendje kritike, aktualisht janë 4 prej tyre kanë dalë nga gjendja e rreziku dhe vetëm 2 prej tyre ndodhen në gjendje kritike. Ndërsa pjesa tjetër janë transportuar në përpavionet e spitalit QSUT-s dhe janë jashtë rrezikut për jetën. Ajo që duhet thënë është se një nga personat i cili ndodhet në rrezik është 14 vjeçari i cili kishte pësuar 50% të djegjeve në trup, ndërsa mosha e personit tjetër ende nuk është bërë e ditur. Për sa i përket raportimit më fundit, për fatin e mirë të paktën nuk ka agravim të situatës, por shikojmë edhe familjar në një kohë që skuadra e mjekëve është atje për të shmangur çdo lloj komplikacioni të mundshëm të shëndetit, Denisa.
Në fakt, Gerti, ambientet e që usutës kanë qënë të imbushura me familjarët 22 personave që janë të shtruar këtu në ambientet e qësutës. Jemi munduar të komunikojmë pak me ta, por që aktualisht ata janë në pritje të një lajmi të mirë për familjarët e tyre dhe nuk kanë preferuar që të shprehen, sepse presin një komunikim nga bluzat e bardat të cilët kanë thënë që do të raportojnë më vonë për situatën pasi pritet kalimi 24 deri në 48 orë për dhënë një vlerësim të situatës për ata dy persona të cilët aktualisht ndodhen në gjendje kritike. Dhe bluzat e bardha kanë qenë në gatishmëri të plot për t'u përkushtuar edhe për dhënë më të mirën. Denisa, nga ajo çka ke mundur çosh edhe ti? Sigurisht, Stella, kanë qenë gjithkohën në dispozicion të personave të cilët janë shtruar mbrëmjen e djeshme në QSUT, vazhdojnë të qëndrojnë për t'i dhënë atyre ndihmën e parë dhe sigurisht edhe për të njoftuar edhe familjarët të cilët janë jashtë ambienteve dhe presin sigurisht një lajm të mirë për familjarët e tyre. Mirë, Denisa, faleminderit për këtë raportim shkurt. Natyrisht do të lidhesh edhe me departamentin e informacionit, me edicionin e lajmeve, pas pak çaste, sepse zhvillimet janë orë pasore. Faleminderit. Ishim nga Qendra Spitalore Universitare Nën Tereza. Natyrisht dy persona nga grupit lënduarve janë në gjendje kritike, në reanimacion. Pritet edhe konsulta e radhës e mjekëve për të parë në një përmirësim të mundshëm të situatës tyre, pasi kanë marrë në përqindjen më të madhe të trupit, djegje të shkallës 3 apo të 4, të paktën siç edhe etiketojnë mjekët në fjalorinë e tyre mjekësorë. Mirë, do të shkojmë në një insert përpara se të kalojmë në një tjetër lidhje direkte. Këtë radhë do të rikthehemi pjesës autobusëve, por jo në aspektin e tutorimit të linjave të transportit urban, por të qytetarëve të Tiranës, cilët janë ata që cilët hypin dhe zbresin, paguajnë biletën e re dhe shohin se çfarë ndodh me kushtet e vënë në dispozicion për udhëtimin e tyre. Do të jemi me kolegen Luna Metasani si çdo mëngjes, por fillimisht do të shkojmë në një insert për muajin e gjumit, që kërkosh muajin e gjumit, shkurtë. E ke ndjerë ti? Jo. Do ta përsëri. Sepse mund të ndjerë që dje, por nuk kam shëndije se jam në orën 6. Nuk ka kështu kompromise për këtë aspekt, megjithatë ka disa të dhëna që shkurtë me sa duket, ka doza më të forta nevoje për gjumë, me gjitha të, do të na e tërgoj me detaje, Luna që e ka përgatitur. Dhe pas pak tek direktja, direkt mas insertit. I'll love you like there's no tomorrow, 'cause nothing ever felt like this. A e dini cili është muaj më i keq për gjumë? Për gjumja, mungesa e vullnetit dhe lodhja janë simptomat të cilat rreth 1/3 e njerëzve i ndjen në muajin shkurt, ndërsa shkuarja me njëhershme në shtrat nuk do t'i parandalonte ato. Ka treguar një studim i Qendrës Britanike për gjumë në 21.000 njerëz. Muaj dytë i vitit është zyrtarisht muaj më i keq për gjumë dhe na nevojiten rreth 8 minuta më shumë për të fjetur dhe gjithsej 10 minuta jemi më gjatë të zgjuar gjatë ditës se sa gjatë muajve të tjerë të vitit. Për këtë arsye, 68% e njerëzve në muajin shkurt kanë më pak energji dhe 28% janë më depresiv, ndërsa femrat janë në veçantë të prekura nga mungesa e gjumit. Shkencëtarët pohojnë se si për kualitetin e keq të gjumit, fajtor është kombinimi faktorve, mos pari i ditëve të gjata, të errëta e të ftohta, mungesa aerit të freskët në shtëpitë ngrohura dhe mungesa e lëvizjes. Këto rezultate tregojnë se shumica e njerëzve kanë më shumë probleme me gjumin në dimër se sa në muajt pranveror dhe veror, ndërsa lodhja dhe përgjumja janë një dukuri normale që ndodh më së shumti në muajin shkurt. Studimi raporton gjithashtu se si gjendja do të përmirësohet më shpejt me zgjatjen e ditës, qysh prej muajit mars, shumica e njerëzve do të flenë më mirë. Mirë vim në studio, shkojmë si kundër theksuam pak më përpara, tek një tjetër lidhje direkte për te studios. Luna, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, Stella, përshëndetje Gerti. Nisim këtu këtë transmetim të drejtë për drejtë si çdo ditë tjetër në ekranin Ora News në emisionin Ditë e Re. Ashtu edhe sot, siç e lançuam edhe dje, do të flasim për problematika që shqetësojnë vërtet opinionin qytetar, siç është dhe qarkullimi apo lëvizja. Janë të shumtë qytetarët të cilët përdorin ato mjetin e tyre personal për të kryer një lëvizje apo një zhvendosje nga një destinacion në një tjetër,
por janë të shumë të dhe qytetarët të cilët përdorin për syve të ndryshme qërkullimin me anë të autobusive të linjës të urbane të qytetit. Por, sot, ashtu si dhe dje, do të kemi për herë të parë në historinë e medjave shqiptare transmitimet të drejt për drejta live të pamjeve me dronë, që të nga shëqërojnë gjatë këti transmitimit të drejt për drejt edhe sot për të parë në një pamje më të bukur të gjithë situatën e pozicionuar këtu sot tek pallati me Shigjeta për të folur për qarkullimin, përsa përket trafikut dhe sa ka ndikuar rritja e biletës autobuzit tek të gjithë qytetarët. Në fakt dhe nga pamje që do të servirën me dronë, do të kuptoni që trafiku vazhdon të mbetet ende problematik në këtë zonë, si një pozitë strategjike e cila lidh disa zonat rëndësishme të Tiranës, si një kryqëzim rëndësishëm i cili her pas here është i dëmtuar dhe i ka zënë ngërç nga qarkullimi dhe nga trafiku, jo vetëm i automjeteve personale, por edhe i autobusëve të linjës, sepse janë disa linja të ndryshme, 4 prej tyre 5, të cilat qarkullojnë në këtë zonë dhe shkaktojnë një kaos me të vërtet përsa i përket trafikut dhe të gjithë qarkullimit. Gjithmonë në këtë zonë janë 2 deri në 3 policë të qarkullimit rrugor, të cilët përpiqen që të qartësojnë situatën, por duket se është vjen të mbetet ende problematike, sidomos në këtë periudhë të vitit ku bëhet fjalë për ndërtimin e unazës së re në këtë pikërisht në këtë zonë, si një nga mënyrat ndoshta për të lehtësuar edhe këtë ngërç. Por do të fokusohemi pak tek lëvizja me anë të autobusëve. Janë qytetarët të cilët e kanë kontestuar fort këtë lëvizje e megjithatë mbetet një alternativë e vetme për të udhëtuar dhe për të kryer shërbimet e tyre të transportit. Unë do të përpiqem që të shkojmë bashkë me kamerën tek disa nga qytetarët të cilët po presin autobusin në këtë moment. Përshëndetje. Kuar të kjo rritja qëmimit të biletet? Po, shumë. Ju vejnë student? Po, student. Unë për balon? Po, tani do të me kërsy, pak. Po, të unë e në shpesh me autobus? Po, shpesh, gjithë di. Dyherë. Dyherë në ditë. Shkone në shkollë, bëse? Jo, më punë, kam në shkollë për kushinë, tani punë në kushinë. Në ka që rroga është e justifikueshme për të përbaluar gjithë shpenzime? Po, besoj se po. Po, përse për këtë vëllnesave të autobusve? Si pa ishte situata? Pra janë ato korrekt ndaj qytetarëve, ne vërtet paguajmë 40 lekë për këtë biletë? Jo gjithmonë, janë korrekt gjithmonë. Ndonjëherë janë varet sipas dhe trafiku, ka dhe fajt trafiku. Po, siguria në autobus? Siguria special hiç. S'ka siguri hiç, vetëm duhet një gjepa vet. Të bëj. E do të mundohemi që të marrim edhe dikë tjetër, një nga qytetarët e tjerë të cilët ndodhen këtu. Përshëndetje zotri. Ka ndikuar tek ju rritja e çmimit të biletës? Të hija, si ka thënë. Pa tjetër, ka pikë dyshimi që po. Me që të atë dhe autobuzin betet e vetja alternativë ndoshta për të të tërë? Ska, naturisht, ska tjetër. Por ne, që jemi pesë njësa, naturisht. Po, a i kryen autobuzit të gjitha funksionet, i përmbushë të gjitha kërkesat të tua? Absolutisht, jo. Njësojsh, si tre, si katër, po njësojsh. Kjo është gjendja këti veni, kjo është Edi Rama, kjo është edhe Velia bashkë. Që të dy bashkë. Ne shohim që në autobus dhe gjejmë mosha të ndryshme, kemi edhe një vogëlushe këtu, përshëndetje. A ka ndikuar tek ju rritja e çmimit të biletës? Të lutem. Edhe kam ndikuar. Ndërkaq duket se një autobus po vjen dhe duket që është i mbipopulluar me njerëz dhe shqetësimi vetëm kryesor ndaj unë drejtova zonjës janë fëmijët e vegjël, të cilët shpesh herë ndodh që të shtypen në autobus. Na do të ikësh. Kjo situatë ndodh çdo ditë? Kemi një 10 minuta që presim iko i parë sikum ndodh. Tash ku do hipim? Kjo situatë është e përditshme në realitetin shqiptar për sa i përket qarkullimit dhe lëvizjes me autobus. Edhe pse u duk që rritja e çmimit të biletës do ta lehtësonte ndoshta këtë, sepse të gjithë thanë që okay, do të përdorim mjetet të tjera, ndoshta një biçikletë apo alternativa të tjera të lëvizjes, duket se mbetet e vetmi alternativë të gjithë qytetarëve shqiptarë për të lëvizur. Në kjo që janë të shumë qytetarët të cilat ju duhet të kthehen mbrapsh apo të presin në stacion, autobusin tjetër, për të kryer lëvizjen e tyre dhe shpeshherë edhe të mbeten me vonesë në vendi ku duan të shkojnë në punë apo në vendet e tjera. Siç duken ndoshta dhe nga pamjet, vazhdon të mbetet ende një trafik në këtë zonë, sepse përveç automjeteve të vogla apo veturave janë autobuzët, furgonët apo mjetet artilerisë së rëndë të cilët qarkullojnë në këtë aks dhe në këtë segment rrugor.
një problem ndoshta kanë bërë edhe qytetarët të cilët për efekt kohe nuk mund të presin asë në semafor dhe detyrohen të dalin në rrugë, duke shkaktuar kështu dhe një çrregullim të gjithë trafikut në këtë zonë. Në momentet që ne flasim për rrinë tjetër autobus në stacion, i një linje tjetër, jo tashmë i Kombinat Kino Studios, por duket se dhe kjo linjë vazhdon të mbetet ende me fluks, dhe si një ndoshta një alternativë e mesme për televizor dhe në gjysmë të rrugës. Zbriten nga të bus? Po, dhe s'koj tre, sa të minë. Për ditë me shpirti, që do bëjnë? Janë fëmija pa punë, pa gjë. Këta së në lenë të qesin... Kaloni, rritjen e zbrit e biletës? Qa të bëjnë, në e keqja. Juve punoni? Ska marë buk dje. Pagove autobuzin. Qërë do bëjnë, nëna? Rri po deshe shpi. Fëmi të duon të hanë. Janë të vegjil, fëmi të fëmive. Qa do bëjnë? Qa do bëjnë me të qilek. Të reagimet qytetare të cilat vjen live në këtë transmitim të drejt për drejt, për të përmbushur kështu ndoshta një pasqyrë të plotë të gjithë situatës që do sillim për ju gjithmonë në ekranin e Ora News-it. Ne jemi ende në stacion për të parë në se sa do të vonohet dhe ai përmbush kështu të gjithë kriteret, sepse një nga kriteret kur u vendos rritja e çmimit të biletës ishte dhe përcaktimi i orarit dhe rritja e autobusëve. Dhe përveç kësaj Luna po shihnim bashk që ka edhe një ngarkes, le të themi, përsa i përket autobusve. Pra, ka një mbi popullim sërish, edhe në këto momente që flasim. E thamë edhe pak më parë, ka një mbi popullim, për vetë faktin se në këtë stacion, ku ne jemi pozicionuar, vinë 4 autobus të 4 linjave të ndryshme. Vetëm në një stacion? Vetëm në një stacion. Është Kombinat Kino Studio, është linja e Kasharit, është linja e Ndroqit, është edhe linja e stacionit të trenit. Ndërkohë që ka edhe një trafik i cili vërehet më së miri, edhe me pamje që ne po kemi shansin të shohim nëpërmjet dronit, sepse po bëjmë një monitorim nga lart, sigurisht ndihet edhe nga ju aty, besojmë në kaosin që ne jemi mësuar dhe shohim për ditë, por të paktën edhe nëpërmjet këtyre pamjeve vërejmë që trafiku është goxha i madh, të paktën në këtë orar ku ne po mundemi ta shohim konkretisht. Është ngarkesë e trafikut, por është edhe një fluks i madh qytetar, të cilët vetëm në pak minuta, gjatë këtij transmetimi të drejtë për drejtë që ne kryem, duket se si u mbush edhe njëherë stacioni. Ne do përpiqemi që të marrim një intervistë ndoshta nga dikush që zbret për na. Por të kuptuar edhe nëse lëvizin me bileta apo dhe me abonet, sepse dhe ato kanë mësuar një rritje të çmimit, ku ka pasur kundërshtim. Rritje të çmimit të biletës? Po, kam dikuar. Përshëndetje. Ka ndikuar tek ju rritja e çmimit të biletës? Ku di gjo nona, nona dalë ka hemë 10 vjetë. Ne përpiqemi në fakt që në këtë transmetim të marrim opinionet të ndryshme dhe të personave nga moshat të ndryshme për të parë se si ato e kam përbaluar këtë rritje dhe si mund të amenagjojnë. Dhe e kanë kufizuar lëvizjet e tyre, sepse e gjitha kjo qonë ndoshta edhe në kufizimin e lëvizjeve të tyre. Në fakt që në fillim, kur në erdhën këtu, kemi parë edhe shumë qytetarë të cilët kishin zgjedhur si alternativë lëvizje ecje në këmbë apo me biçikletë. Është mot i favorizues në këtë moment, ndonë se është pak ftohtë, është mot me diell, nuk është me shi, ndaj është kjo mënyrë alternative e lëvizjes, por megjithatë mbetet një problem shqetësues qarkullimi dhe lëvizja zhvendosja në një destinacion të caktuar. Përshëndetje, ka ndikuar tek ju rritja e çmimit? Patjetër, ka rritje. Ka ndikuar rritja e çmimit. Nuk duhet rritje e çmimit naftë po ulet. Çmimi i autobusit të rritet, kushtet nuk dje pa në urban, i thash mirë që na rritet çmimi, po cilësia e shërbimit dorit, lista ai dhe un kam kaq kohë para Marrokut. E faturinë bashkë me shoferin. E thash po ec pak më shpejt, djalë dha po do të ecim më shpejt ta merr ta taksit. E thash po kjo ishte rritet çmimi tash, bashkë me rritjen e cilësisë shërbimit, listën ngeli. Po pse për këtë fluksit të njerëzve në autobus, ndodh që të shtypen në shpesh. Po shtypesh, ndodh shpesh, jo shpesh. Shumicën e kohës, shtypë për shtyush, një dorë e marrë gjepi, se ke fikë celularin, jetën të portofoli, shtyush, të ngohu, më falë të tjeti, po mos shtyush, mos më prej,
Si e çapën këto janë kushtet. Ça të bësh? Do të hipësh në autobus, do përdosh vjen. Do thoni shpesh në autobus? Unë të shpesh në autobus. Përdorni bilet apo një mjet tjetër siç është abonoja ndoshta? Po biletën, do të përdor biletën se ai këto aty shkurt edhe nuk e kam marr atë abonent. Jo marr abonent. Po ndërkaq kushteve të tjera, siç është ajri kondicionuar. A si të ketë njerëz shumë ku do ndihet para ajrit kondicionuar, si në verë, si në dimër. Kto kanë përgjithsisht autobuset kombinate, Tirana Re, që kam lëvizur, po që kur ka fluks njerëz, kuptohet vetë, nuk ndihet. Okej, Luna. Mirë, Luna, do ta duhet ta mbyllim. Do ta duhet ta mbyllim tani. Kemi bërë një monitorim shumë të mirë, në fakt edhe në pikun e orarit ku trafiku edhe lëvizja e qytetarëve është e madhe dhe realisht kuptojmë që ka ende pakënaqësi Gerti, të cilat evidentohen në linjat e urbanëve. Patjetër, sepse derisa të sistemohet apo dhe kujdesi i nënkontratorëve, të cilët mbulojnë edhe linjat urbane të ndryshme në këtë Tiranë të madhe me 24 njësi, derisa dhe ato t'i përgjigjen qytetarëve për posë rritjes së çmimit deri në 40 lekë, deri atëherë, po kryesisht në aspektin e orarit, në ardhjen në orar, në përstacione sipas kontratave, orareve të mirë përcaktuara në kontratë, do të ketë gjithmonë pakënaqësi, edhe pse rritja e çmimit për hir të së vërtetës për këdo në çdo moment. Ka shumë pakënaqësi. Për çdo moment nuk është e pranueshme, të gjithë nuk duan që rritet çmimi asnjëlloj gjëje, po ja të cilat kohët evolojnë dhe dinamika ekonomike ecën dhe detyrimisht kalojnë në zgjidhje të tilla, por edhe shërbimi është shumë i rëndësishëm mbi të gjitha për sa i përket transportit urban. Për çështjen që po flisim mirë, do ta duhet ta mbyllim me dron, do të jemi përsëri nesër. Sigurisht për të bërë këtë monitorimin nga lart që është e nevojshëm për të kuptuar ndonjëherë dhe situatat që janë goxha të vrrullshme përpara syve tan. Por nesër do të rikthehemi këtyre emocioneve, për sot sigurisht mbetet për të përshëndetur gjithë ata që nga ora 7 kanë qëndruar me ne. Mirupafshim. Mirutakofshim.